Në Beograd shënohet 12 vjetori vrasjes së ish kryeministrit të Serbisë Zoran Gjinjić. Ai ishte kryeministri i parë serb i zgjedhur pas rënies së regjimit të Miloševićit në vitin 2000. Gjatë mandatit të tij në Serbi ka nisur procesi i demokratizimit shoqërisë dhe i reformave ekonomike dhe sociale. Qeveria e Gjinjićit ka bashkëpunuar me Tribunalin e Hagës për krimet e luftës dhe ka arrestuar e ekstraduar në këtë gjykat disa të akuzuar. Gjinjić u vra më 12 mars të 2003 nga një snajper pranë ndërtesës së qeverisë në qendër të Beogradit. Organizatori i vrasjes Milorad Ulemek, i njohur si Legia, dhe snajperisti Zvezdan Jovanović janë dënuar me nga 40 vjet burg.